طويل الشوق يبقى في اغترابي، فقير في الحياة. Në periferi të Medinës jetonte një plakë e moshuar, e vetmuar dhe e verbër. Ajo nuk kishte askënd që t'i shërbente. Por çdo mëngjes, pa zbardhur mirë drita, dikush vinte fshehurazi në shtëpinë e saj. Ai ka vdekur apo jo? Ndoshta një ditë fëmijët tuaj do të harrojnë lodrat që u keni blerë, rrobat që u keni veshur apo vendet ku i keni shëtitur. Por nuk do ta harrojnë asnjëherë dorën që i solli në xhami, zërin që ua mësoi ajetin e parë të Kuranit dhe zemrën që mësoi se afërsia me Allahun është pasuria më e madhe që mund të ketë njeriu. Para nesh qëndrojnë 140 zemra të vogla, plot ëndrra, pastërti dhe sinqeritet. Ndoshta mes tyre ndodhet një imam i së nesërmes, një mësues që do të edukojë breza, një mjek që do të shpëtojë jetë apo një besimtar i devotshëm që do ta ndryshojë shoqërinë me moralin e tij. Ikra bismi rabbike ledhi khalak. I dërguari i Allahit më së miri na e vu në praktikë çështjen e diturisë. Nuk bëhet njeri i madh pse ka shumë vjet, por me çka bëhet i madh? Me urtësi, me mend e me njerëzi, edhe me të mësuar. Pra, dituria është ajo që e ngren njeriun. Unë jam shumë i sigurt se çdo njerëzi që dalën para mektebi, para hoxhallarëve, para njerëzve ditshëm, këta do të jenë masnej ardhmëria e jonë më të ngritët. Pas çdo suksesi të një fëmije qëndron kur prindi dhe mësuesi kanë bashkëpunim. Kur dy palët bashkëpunojnë ndërmjet veti, në atë moment do të thotë vjen edhe fruti i fëmijës vet. Ndoshta nesër kjo xhamia do të jetë shumë më e qetë, sepse gjatë 4 javëve kemi pas zhurmë nëpër këtë xhami, kemi pas hapat e këtyre vogëlusheve që kanë ardhur për të mësu këtu në këtë kursin veror. Nesër xhamia nuk do të jetë e njëjtë, po inshallah shpresojmë se vitin e ardhshëm do t'i presim këto vogëlusha e inshallah me suksese edhe më të mira. Nuzulan min ghafurir rahim. Ajo ishte mjeti me të cilën udhëtoi i dërguari Allahut Muhamedi alejhi selam. Në kursin veror mësuam se hurma është një pemë e bekuar. Në shpellën Thevr Allahu bëri që rrjeta e merimangës dhe foleja e pëllumbit të bëheshin shkak për mbrojtjen e të dërguarit të tij. Edhe ulliri është përmendur si pemë e bekuar. Ai na mëson mirësitë e panumërta që Allahu na ka dhuruar dhe rëndësinë e falënderimit për çdo begati. Nga një krijesë e vogël del një dhuratë e madhe, mjalti, në të cilën Allahu ka vendosur shërim për njerëzit. Kështu mësuam se edhe vepra më e vogël mund të sjellë dobi të madhe. Në zërin e një milingone u shfaq një mrekulli e madhe. Sulejmani alejhi selam atë e dëgjoi me mëshirë dhe buzëqeshi, duke na mësuar se madhështia e Allahut shihet edhe në gjërat më të vogla. Ky kurs na bëri të kuptojmë se jemi të vegjël, por mund të bëjmë edhe gjëra të mëdha. Dhe për të gjithë këto mësime ne falemnderojmë Allahun që na bashkon këtu. Ju u kujdesët që ne ta kalojmë verën në vendin më të mirë dhe më të sigurt. Para 4 viteve kur programi i kursit veror u dorëzua në zyrën dhe në sektorin për arsim pranë Muftinisë së Shkupit, u vërejt që nuk bëhet vetëm një punë e rastësishme, po është një punë mirë e planifikuar, është një punë mirë e ideuar dhe një punë që padyshim që do të kishte edhe rezultate në fund. Këtë po e dëshmon edhe ky vit, që është viti i katërt me radhë, ashtu siç u përmend, me lutje që Allahu të na mundësoj neve dhe juve, që ky kurs të vazhdoj edhe më tutje, po edhe në performanca më të mira, edhe në hapësira më të gjëra, inshallah. Ne kemi nevojë për një gjeneratë e cila do të vjen pas nesh, edhe e armatosur fort me dije, por dijes të ketë të shoqëruar terbijen, edukimin e ku mund ta merr më mirë në këtë rast se në xhaminë Dudije. E para çështje për cilën do t'japim llogari nesër ditën e gjykimit para Allahut kur të dalim që të gjithë, është familja. Dhe unë them, mos i helmoni fëmijët tuaj. Mos i helmoni me urrejtje, me arrogancë, me muhabete koti. Brenda familjes suaj sjellni energji pozitive, sjellni dashuri. Mësoni se si të duan, si të si të respektojnë. E si të mësoni ata me fjalë? Jo. Fëmija ka nevojë të shoh. Ta shoh shembull prindin, ta shoh shembullin babanë e nënën, që energjinë negative nga jashtë nuk e sjell mrenda në shtëpi. Allahu xhela ju shpërbleftë gjithë juve prindve që fëmijët e tuaj i latë emanet në oborrin e kësaj shtëpie të Zotit, Allahu xhelal inshallah t'i ruajë këta fëmijë, Allahu t'i bëjë të hajrit dhe të dobishëm. Ejani bashkë dorë për dore Në kursin tonë veror Me buzëqeshje këngë e dije Çdo ditë mbushet me gëzim Mësojmë Kuran Mësojmë mirësi Me zemër plot dashuri Si bleta sjellim vetëm të mira Shpresë e dritë për çdo shtëpi.